Thank you.
Fazer
Këtë raport po e vizitoni këtë kompleks, por me gjitha te këtu është piknisja jonë kuta që të shkojmë. Spari duhet i vizitojmë këto vareza, këta dëshmorë, pastaj të vazhdojmë rrugëve të cilët këta na i kanë shtru me gjakun e tyre. Vizita jonë pra së do të jetë me gjatë, por pikrisht këtu po fillonë. Prandaj, ju lusë për një minut heshtje për të gjithë të rënët, e veçanërisht për komandantin Adem Jashari. Lavdi, komandant Adem Jashari, dhe të gjithë të rëndëve për lirinë e Kosovës. Lavdi! Tash, vazhdojmë i vizitojmë të gjithë. Uni! Hadi. Boş boş duy. Ja,
pak se ti, se ty ka qenë vestrejimi komandantit atë Lashorit, ku ka qenë ai në ilegalitet, për me formu që kënë, ashtë u shehur gjithë herë këtë në këtë bunkerin këtë. Ter ditën ka najtë këtë, duke u shehur për pa e vrejtë policia sërbe. Ai bashkë me shokët e ti edhe kanë flajtë këtë, e kanë veshgu terenin, e kanë veshgu levizit dhe forcave serbe të armikut ka povit. Pre këty i kanë morë rrugën për misurmue forcat që të mbrojnë atë dhe unë të. Këtë të rashinin i Syngjerë ku ka flajtë komandon të jënë tërkohen dhe kohë ljumë dhe ku ka qenë pasi më tali që ka janë skimë. Unë jo dëshmoj.
gëzoni, e gëzoni bashk me në. Sota në dhe u filasht i shqipe dhe feston ditën e rë. Hello.
Po janë pa konzervuar janë tona, ti bën apo?
janë rënat e marunat e mojë, për mojë të bërë, për përmën të bërë. Makineria kjo ma madhe, se është për tipin e ambalazhit, dhe kjo është për përfundimin e prerjen e ambalazhit për një bukatit për miqune për fabrika që bëjnë ambalazh. Paka shumë tipi është njëjtë edhe për libra, edhe për fletore, edhe për revista. Në këtë subskrojnë kena tipin e ambalazhit, tipin e gazetave kena në objekt tjetër. Që sot keni me po 4 makineri për shtypë të ambalazhit edhe nëse keni pytje... Mënive po pytje! Mënive po pytje... Duhet me... Zdo pun duhet me përkushtu për me arrit sukses. Ma së pari bërë në kompjuter, bërë dizajnimi në kompjuter, një programet veçanta që bërë në kompjuter, pastaj hin makineri, prej kompjuterit hin makineri. Pa tjetër se është mirë me të përqy puna se e bëtë se shkër ma mirë. Por vetë për vetë. Bravo, partirë!
që zdo që dhe nga pyrë do të shkëtësohet për sëri, sëpse të jetë një gjendje tjetër, por nuk fund. Edhe ju do të mos me herë të veturina në përtonë që të përvetë në përgullimit që të këtejet për sëri në shërpim të qytetarëve, shërpim të njerës. Edhe për qëta, edhe në shkollë, edhe ku do, do të klasifikohet për sërinat për arsujet që të për arsujet në rrujtjes, në rrujtjes se ambijetit. Cilosat janë atje, cilosat për zonë, për cement, borë, dzinë, dëmqera. Dhe këtu është ajo macina që e merë njërë automatike, e programan në program atër, ka so kilogram vinë, edhe ecin janë aty vopat, kam zërë so kiva për shkët, shkojnë atje nalë, ajo është atje për zinësja, e për zinë, dhe të nëjtë ofër 4 minuta, dhe për zinë. Në shohat këtë kërët, jam dy pjesë që zërë fondë. Tash për këtë fabrikë, lënda e parë është e jona. Lëndën e parë e morën. Këto, në mollë e jona, në torën tonë, e binë të duhe për punojnë një mështë të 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 Thank you.
Sot vjeni vizitu fabrikën për provimin e qeseve biodegraduse. Ajna fabrika e qeseve plastikës Skanda. Qëto janë përgjënë granulat plastikës, është danë dhe parë, nga cila provohet qesja. Qeset të cilët na shërbemi në market për nevoja familjare. Dhe ty dhe juja, është me pas kujdes qeset muslimonë në natyrë, po mi hundët në vendet të caktume. Po ato qese, na im ledhin prapë, edhe vinë prapë të dëna, recidion, është të repohat i recidimit të dëna të i recidion, dhe pas ande i shpizion të qese pas të mbeturinave. Dhe përna qese A e falen të rrujnë? Falem i rrujnë! Që e se përba, disa produkt të mështuar, që e të tyre fabrikës në nërë, provo në nëmanë edhe në Europa, në nëmanë receptor, në e të si mojnë me sfidu edhe në Europa, edhe rajonë. Pa më në e rafrujnë në duhet a njëri? Jo, kresisht të ndime në punë nuk kemi, që nuk është makineri e rondë, është e letë, mas makinat janë kosë moderne, gjdo punduar një flotë, për rezikë eventuale, normal për gjesë mund me pasë edhe rrugë të jetë, se mundi më mundë zhurë. Që edhe e konu të një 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 të një
Landa avar zakonisht e importohen, vjen prej Evropës, me shpresë që ta mashtrohet Kosovën. Fabrika drunit të jamonti, këtë pronarit të ta vjetë pak me rëndësin e drunit të susit, që qëri të susit drunit që e mund të prani të mund të shumë shumë. Shumë shumë të e ka drunit, rëndësine. Këtë drunit shumë i moge, edhe me këtu macinat që të punohet të rrit, më boni plake modhe. E shini këtu të susit. Edhe, e mund pjallin të gjallin, të gjallin të gjallin. Si ti do ke qupin prapër, pas dhe qpishtë
Спасибо.